Që instituti GAP thot nuk i fillu hiç. Do të thonë ndër komunat regionale, ndër komunat regionale janë 30 premtime që tu, janë 30 premtime, të cilat nuk i fillu fare me i bo. Për 78 premtimeve nuk i fillu fare. Kryesisht janë premtime infrastrukturore. Po që për tash me lexu në jo, shkon debatin, që po janë 30 premtime të cilat s'ke fillu fare me i realizu, kryesisht janë premtime infrastrukturore që po ankohesh që mi ka marrë paret për mbarusi, a në anën tjetër po thush unë kam investu 3 milion. Ku i pas ke marrë ato 3 milion? Okej. Veç pak, jo, këtu kem pak. Keni përsëri përgjigje për GAP-in, e keni fjalë. Po, mirë. Po, në rregull, vetëm se jemi në variant më të shkurtër, do dua pak të flasim mbi ofertën, unë e di që dëshironi të replikoni, po besoj në të mirë qytetarëve do të ishte kryetar që të flasim tema të veçanta. Ktheja përgjigjen zotërisë. Jo, do të më thonë edhe njëherë në mënyrë publike pi përmend mjetet financiare, aty janë qytetarëve, është nga buxheti i komunës, mirë po ky pe harron ky kolega jam që 4 vitet e fundit jena kon top list komuna e tretë që kena marrë dikon parafërsisht deri tash afër 2 milion euro për performancë të mirë. E tash unë i përmendi projektet që kena bërë me performancë veç këtë vit ku janë të bë, ato po arë kuptohet që kena marrë për komunë të mirë, kena pas edhe donator, kena pas edhe grande, ti po harron që kena pas dikon 12 milion euro kena pas donacione. Çdo komunë? Këtë komunat e Kosovës kanë marrë grande jo, për performancë. Jo, këtë komunat, po, jo, shok jemi. Se të ka qitë atëherë të fundit? Kush? GAP-i. Po ato janë për, ti me se përzitash me grandin e performancës edhe po, me jo, ato. Po, kjo i bjen që ti s'ke investu në infrastrukturë. As një projekt për këto 4 vjetë, përveç projektit 2017-2021 që kanë qenë sheshi, unë s'moj men në projekt madhor që është bën në komunën e Suharekës, përveç jetë e kocka të përshtojsh asfalt, jetë të shtru. E rruga Skënderbeu me çka është bo? Rruga Skënderbeu, a janë kumër që ki thonë që është rrugë regionale? Po kush e ka me ndërtu një herë? Kush e ka bo? Po unë i kom nda për i kuvendit komunal, sa herë kemi nda mjete për qatë rrugë. Komplet buxhetit ka shku në qatë rrugë. Apo shet, atë po dush mu krenu me 50 metra rrugë, 50 metra i ka. E sheshi? Po, sheshi ka përfundu. E fushat sportive? Sheshi ka përfundu. Cilat fusha sportive? Fushat sportive të tregu javor? Cilat fusha? A i ki marrë për performanca? Po. Ku i ki marrë mjetet? Për performancës. E tjerat? E tregu javor në altë, me çka u bo? Mjetet 4 vjetën, po them, 4 vjetë, 3 projekte i ti përmen. Po, prit, e tregu javor? Tregu javor është...